s'ka kong me lëvizin bardhe, as nuk ka pas kur. Ves ta din te sa je përpjek ti për bardhen. Po e din këtë shqiptari, oj zemër. E din këtë shqiptari, oj zemër. Se unë ku ti marrë artistat, i marrë, a nuk je menager i bardhit. Jo mërë e jam menager i bardhit, edhe i tina jam. Po unë i kom 8 artista në lejbe, lo vlashko. I kom edhe një 5 internacional. Nuk më dhem kryt mu për artista. Se unë jam i vetëmi që i lunja 30 artista në request. Nuk vujën me marrë artist. Artistat vujnë me hitë unë. Edhe... Guardiola! O, fly mode!